Albinin në qoftë se e ka pru dikush ku është qitu, e ka pru Liburni. Ai njeri ju ka pas përkushtu me tonë qenien atij njeri. Po ai më tha, unë e shoh në të ardhmen ta president të Republikës Kosovës. Tash unë jam konë pi pjesëtarëve të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Albini ka najtë shumë me mu. Po me ka najtë shumë. Ka najtë edhe me Bibi Muharremin. Edhe aja zan me emblemën e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Plot tjerë jemi konë na. Pa se di me këta politikantë ka njëherë po më doket që pe xhelozojnë njoni tjetrin ma tepër se sa duhet. E ka pas një farë humori interesant ka njëherë që ka njëherë më dashke mas 2 dite me kesh se se merrsha vesh të parën. Albinin, e kon mas gabofsha në Pozharevc një herë në burgje tjera, po tani nuk e di qysh e ka marrë gjykimin e ka kry në burgin e Nishit. Edhe e patën pru, mu më ka ra një 3 muaj një herë me najt, 7 ditë një herë. Albinit, kur e kënë pru në Nish, herën e parë, e krijoi një rreth me njerëz të Liburni, me të drejtën Liburn Aliu i ka najtë shumë afër. Edhe mu më kujtohet një kohë që, unë e përmendi shpesh, tham, Albinin në qoftë se e ka pru dikush ku është qitu, e ka pru Liburni. Ai njeri ju ka pas përkushtu me tonë qenien atij njeri. Fort e ka respektu. Unë nuk e di, apo kupton? Nuk e di, sinqerisht nuk e di. Ama ju ka pas përkushtu shumë bre. Edhe mu më kujtohet ishëm tu hec në atë krah kon Liburni, Albini ishte në mes, unë isha këndej në kiton tu hec në korridor. Apo një korridor i gjatë, ja 60 metra, bëjshëm lëvizje që. Edhe komunikojshëm, bisedojshëm. Mes tjerësh më thot Liburni tha, nuk e di shumë çfarë sistemi mundet me pas Kosova, cili është sistemi i qeverisjes. Po ai më tha, unë shoh në të ardhmen ta president të Republikës Kosovës. Po, më thon pa të keq, thash, mos e rrit mendën se më thon për qitashit, do të bëj garë, është më garë mes veti. Thash shumë sinqerisht e vetëm. Këto tha shoh, përse? Po në vërtet. Ma bet. Kemi lujtë shah shumë, me, edhe me Albinin, me të drejtën shah kom mujtë gjithë, sa kom lujtë. Unë nuk jam pi atyve lojtarëve të mirë, po ai s'ka ditë kur me lujtë. Të paktën se ka lujtë mirë. E, kemi najtë kogja shumë. E, kemi bisedu tema të ndryshme, kemi bo humor të ndryshëm. Nuk du me hi te pjesa qysh ka dhanë ai dorëheqje. Fundi fundit, e, viti 96, 97, 98, apo edhe 99, ja ka dhanë mundësien secilit njeri që ja kon i aftë edhe e ka pas moshën me ju bashkangjit luftës për çlirimin e Kosovës, e ka pas qatë mundësi. Ja ka dhanë, do thot, mundësien secilit. Pastaj, a ka hi ai në luftë, a s'ka hi në luftë në tjetë në secilin, unë nuk në shohën në të sene. Fundi fundit unë, për vetë vetën, në këtë pikë, jam më i lumturi në botë që emni jem ka më konë pjesë e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Që ta në një në shpirtnisht. Se çka ka bo ai me Adem Demaçin? Absolutisht në varet për me. është mendimi tina. A rre Albinin Nish, në kohën kur ka ardhë Albini, nuk a rre as Avnia, as Isoki, as Albini, as kërkush hiç. Sepse u ndroj sistemi, ra Millosheviqi, e murr në dorë Koshtunica nëse s'gaboj, nuk na ngutshin shumë ne shuplata, shuplak aty këtu, po, ose shkojshe për shembull ti me ndreq dhomin që më ka ndodhë edhe vetë, më kanë hi doktori bashkë me gardiant, më kanë rep, se më hinën pak kasa, si më mendove që tash jemi, atë jemi pak ma shlirë, edhe që e ka herë të shtin, hajtë se s'po na rrejnë, të flas pa lidhje, dhe tani të më zonën më rrehen mirë, tu e ndreq dhomin. Më thënë, a kon koha ku nuk e kanë prek kur ardhë. Unë nuk e di qysh ka kalu, se as e din Avnia, as e din qaj që ja kon nish me mu, nuk e din qysh ka kalu Albinin në Pozharevc. Tash unë jam kon pi pjesëtarëve të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Albini ka najtë shumë me mu. Po me ka najtë shumë. Ka najtë edhe me Bibi Muharremin. Edhe aja zan me emblemën e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. E, plot tjerë jemi kon na. Pa se di me këta politikantë ka njëherë po më doket që pe xhelozojnë njoni tjetrin ma tepër se sa duhet. S'mujnë me thanë, E kanë rreh Isakin e s'e paskan rreh Vebi Muharremin. Po në qoftë se s'e ka rreh Isakin, sot e ka rreh djebre, ose i ditë mas. Kupton, unë nuk guxoj me hi n'këto sene. Koha kur ardhë Albini te na, a konë fazë tjetër. A konë viti 2001, 2000, 2000, 2001. Po të në sendet mo tani, ka pak, nuk na ngocin shumë. Ata krijun disa sende tjera, për shembull, e kanë kriju një farë e, puçit të burgosën që e morën burgin dorë. Nuk e kanë rasi ajo. Ata kanë bo me qëllim, që mo nuk pa muna mi maltretu qërtu, në hada burra në mushë mi organizu të burgosin dhe të mi hinë mranda në të bëhet një masakër këtu. Aha, konë taktik ajo. Më nëzë që kemi pështu. Lypshin me na qitë edhe neve për jashtë, mu ju bashkan gjithë grevës së të burgosinve serb, që mu bo aty, s'me ditë më tani, kush ka. Gjashtë, mos gabofsha 600 në konë ata, ne jemi konë ja 200 e diçka që është 300 vetë. Dhe nuk muj me hinë atë pjesë se kush s'kon sa kanë rre. A i konë pjesë që ti burgi, ki pas të njëjtin trajtman. Unë kom hongër ushqim që e ka hongër edhe Albini. Unë e kom hongër në shuplak rrugës të shku që e ka hongër edhe Albini. Po për shembull mu më ka vetë në vazhdimësi, qysh je ardhë, e, i, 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 i ke mirë. Unë kom liru pi burgit, e, ka pas ardhë Albini, Enver Dugolli dhe Liburn Aliu, në shpi. Më kanë pas vizitu, ju jam mirënjohës, faleminderit shumë. Ka mujtë edhe mos me ardhë hiq, po ardhë. Kur ardhë herën e dytë, grupi që e kon me nenin 136 u patën amnistu pi parlamentit serb, se e ndryshun një ligj. Nasha ishëm me nenin 125 terrorizëm klasik i thëshin ata, na metëm mrena. Edhe Albini e kon tek tjerti me 7 dhjetor 2001-ës, a kon në burg të një aty të në. Herën e dytë kur punën. Ushqimin e hajshëm bashk, lujshëm shah bashk, hecshëm qatë bashk, a kupton? Nuk muj në detaje tash me kallzu qysh na kemi, sha kemi mujt me fole, po, po janë tema të ndryshme, po qysh kemi nejt bashk pak ma gat, qysh kemi pi naj kafe pak ma gat, apo kupton? Qysh duhet mi gjetë kohë, mi se kemi pështu tash me nejt me njoni tjetrin, me kriju që sa forma betër, na kemi bo të ndryshme, e ka pas një farë humori interesant, ka njëherë që më ka njëherë më dashke mas dy dite me kesh se se merrsha vesh të parën.